shkruan Sokol Pepushaj. Adriatic Lala ende nuk e kishte shpikur letrën të shkruante kujtimet për kohën që sillej si prokuror, punonte si mafioz, e paloste dollarët si hajdut, kur Edi Rama gërryente 5 vijat e pentagramit për 4 hapsirat e klaneve mafioze në Pergamen. Sali Berisha e mbylli ciklin, ende pa u deshifruar se çfarë kishte shkruar Babloku mbi lëkurën e tij, edhe mbi lëkurën e Tony Blair, Alexander Soros, Charles McGonigal, Hunter Biden dhe bideve të zorve të shkarkesave, andej poshtë këmbëve, ku njeriu i kësaj toke mban të fshehë triumfi mbi nevojën organike, Babloku ka skalitur me dalt, krijesat e shëmtisë së fort në për vijat e dobësive njerëzore. Njerëzia e fshatit ton, pret shkodimet e dosjes Rama McGonigal dhe nongrata Sali, kodikët nuk kanë norma rregullash gramatikore, ndaj dhe shifrat e përfitimeve janë astronomike për familjen kryeministrore, që shartojnë sythet e pemës së moshme të mafjes, me kalemin e Altin Dumanit dhe briskun e amerikanëve në stinën e rrezeve energjike të kohës. Vëlla Ulsi bën dritë jo vetëm në Amerikë, por në gjithë hapësirën e parajsave fiskale, ABI Bank dhe tek bankomati i ministrave, deputetëve, investitorëve strategjikë, zyrtarëve të shtetit. Përthyen projektorët e drejtësisë në fije të holla shkëndijash që djegin gjethet e informacionit, tiri në shtëpinë e bardhë, fije të lëkurës që mbështjellë nongrata në Saliut dhe dosjen Rama McGonigal, gjanë të mos e përballojnë lagështirën që republikanët e shtëpisë së bardhë do të pompojnë më datën 16 shkurt. Shkurt apo gjatë, mafia nuk e ka jetën të gjatë. Le të shkojë Saliu në burg se aty e ka vendin. Nëse kjo është rruga e vetme të rikthehet besimi, sistemi demokratik dhe gjëja e vjedhur, vjedhas viu e shmërisë së sjelljes së sultanit të Surrelit, veglat e studimit të shkresave janë në kulmin e mundësive për deshifrimin e gjithçka e të pakuptueshme deri sot, nëpër pergamenot e Bablokut, në dosjen McGonigal dhe non grata në Saliut. Aty tek pergamenot e Bablokut është fundi i mafjes son. Aty nis historia e re e fshatit.